500 kg marijuan janë sekuestruar gjatë konkretizimit operacionit antidrog të koduar periferia në Gjirokastër. Specialistët e sektorit kundër narkotikëve mbi bazën informacioneve të marra në rrugë operative se një automjet furgon po lëviste në periferi të Lazaratit, nëpërmjet një rrugë dytësore për në drejtim të Gjirokastrës, kanë organizuar me njëherë dhe zhvilluar operacionin që mundsoi kapjen e tij. Si rezultat, u bë bllokim automjetit tip furgon me targa false AA090AL, që drejtohej nga një shtetas që porsa ka parë se ndiqte policia braktisi mjetin dhe duke përfituar nga errësira ka mundur të largohet, por është identifikuar nga blut që po punojnë për kapjen e tij. Gjatë kontrollit në brendësitë të furgonit janë gjetur 10 fuçi plastike dhe 10 thas plastmasi të mbushur me boçe marijuane, gjithsej rreth 500 kg marijuane në formë boçe. Gjithashtu, gjatë kontrollit u gjetën edhe dy armë zjarri Kalashnikov dhe dy krera me fishek. Lënda narkotike dhe armët kanë qenë të fshehura dhe posëtuesit e drogës, duke pasur presionin e policisë që po vijon kontrollet çdo ditë në Lazarat, kanë tentuar ta nxjerrin jashtë fshatit. Ndërkohë në Puk, nisi procedimi penal në gjendje të lirë për kryeplakun e fshatit Guzhnen, shtetasin Gjësherri, 47 vjeç. Procedimi filloi pasi gjatë kontrollit u shtruar në vendin e quajtur Bjeshkët te Guzhnenit, u gjetën dhe u sekuestruan 1200 rrënj bim narkotike kanabis që u azgjësuan me anë të djegjes. Kryeplaku nuk ishte njoftuar policin për lëndën narkotike, për të cilën blut po punojnë për kapjen dhe identifikimin autorëve.